Qatu e koni aki cok. Po edhe ti aki cok. Edhe për krajsha ato jo mu. Ja, jo. Që m'ki pos më shoqe ma mamu aty. Ato e ki për krop, po nga ma to e ki për krop. Plus, ke thonë mirja bone se s'ju tute. Sa jo mësu qikat që shtu një tu qikat anik një. Po e vërtit është. Ja, ja, si këm thonë një, përshë zotin jo. Ani, u kryu, këshyrim prajmë të shtunen. Këshyrim prajmë. Dilen. Dushe, edhe ekip për krat, kum po që ekip për krat. Ha, tani atë ditë që kesh të fshijuni që ma bën ha, a ti e tesh në hunlesha? Gëm, në hunlesh. Kush është hunlesh për mu? Kush o dal disa që më ka rrej mu nëj qik? Veç kalzëm nëj qik, kam ka rrej disa. Unë më përsijam këtu në emision e kështu, unë s'kom dash me bëgjiste. Me të utën e di që se unë çka me të utën? E kishe qit të potencial në gladiator, po të lënë se ke vetë rrej. Po, po qëllimin, kur duhet më arrit një qëllim, unë e arrit edhe duroj shumë. Apo kupton, për çfarë kam duru të utën? Po, po. Po, edhe sikur Abdin. Po. Edhe këtu unë unë ngon. Po, po lajt. Nuk është nuk është të dohun lesh për mua. S'monet me konkurr, apo kupton? Po ti më thash çto merr dinati. Pe nervozës, pe. Jo pe nervozës, po ne di po na pat sa më ta din që është dje mudhimte. Dje mudhimte shumë. Mu e grekut nuk i dhimt mas shumëti. Edhe na prejke, se na odhim të shumë, se t'kena pa kur që ashtu. Unë apet më dhime shme t'po anaj sa n'kesh, në kom qef me t'po mirë, të respektoj si shak. Shtin e në krykto si shak. Në kruj si shak. Po, edhe... Që kje që jam, une? Me mu ki mu përla, e ki mu shajt na i hera... Po kur gjem puna me t'përkra, unë e greku kena me t'përkra mas shumë t'ja apet. Më s'harra. Se dhët... Dikon, dikon, qëtu si del pishtujt, s'ka me ta qelja së telefonin. Pasha zotin nga, se. Po, pasha zotin nga. Shëshnin e mirë, më se hop. A ti pse, unë e në isha, a ti pse, se s'kesh të full në grejkin, e do më falke, e thisha për në të ti pak, e di, se kuaj që zhëlezen, e onë të baj gjëlas. Si ju që di shkallë. Po, ama mu, krejt më kam përkra, që s'm ki përkra. Krejt grupi e në bo atje bashkë, se unë e kom pas drejt që atërë, se për mu ka shpif aja. Unë s'kom shpif për ato diqka, qka se egzistan. Jo, jo. E ka full. O do është edhe ti si shoqe që e mirë, që më ki pas mu me përkra mu. Jo, më shku me ato me përkra, se plus aja e ka pas të keqe. A për thuj e i drejt. Kër është e drejta, me ta në gjitë ty dikosh një sen qka se ki, unë e ty të përkra i samet. Jo, ato që po shpif po rrenë, ty t'besaj. Po shëzët në qërë. E ti mu se m'ki përkra që adit, grupi m'kam përkra, krejt ti s'm'ki përkra, Samet. Ti e ki përkra ato? Jo, laj, unë i përkra. Ato e ki përkra, me të ki nejtë, s'ki qka? Dhe se se kryta alo. S'ki qka, Samet, e ki përkra, dhe ki, o ti mësëm kalzo, mësëm s'jem pëdallë, bras, nuk bona, nuk i dhënuna pa kur gjë heqën e... Si m'ki dhënun, se Do, imë, që bajt dhe gabim e dinë, falzohet pëse këm nejtë me ta. Qure, u mënu me mullë pusht, mu s'mullit ma ullë pusht autoritetin kërkosh. Kur djemë prajmi, une e kom njetë një thonë asaj do fjallë. A pëse që rësën? Kom një thonë do fjallë. Sa jo mu nuk e mnjen, nuk ma njen për sëranditetin një tjertë mnjen një kush jam one. E ajo më ka morë mu për ndryshe. Plus me ma prejk mu moralin, me më përzimu me taksista, e me më përzimu me që ka thonë ajo, unë në prajmë një athom dhe fjallë asaj edhe respektin ma nuk e ka të njëtë pime e. Edhe përse ku mënuat më ndresh me mu, se unë nuk kom shpif për ato ku gjo. Okej, ajo mu më thot, qëfar femë në jeti që mënu është me, që a thoi ke i asim femë në atë kështu mu, kush, unë gjithmonë e kom brojt vetën, kom drejt me brojt vetën. Në ka dhe që jam, e kom brojt gjithmonë, a është që ashtu? Po s'kom nevoj asë me shujt. Po, dikush që mënuat mu me mbo keq, unë e normal që e kom brojt vetën gjithmonë. Po, po. A kom drejt me brojt vetën? Po, normal gjithdo kosh. A ne qysh? Po, dhe, po, dhe, unë pjevajnë të gabim me eki. E ti po gabim, e ti po bën gabim me shumë. Pa, pa qëllem, vëllë. E, po, pa qëllem, me qëllem. Pa shazotin edhe. Mu, gje mu kjeli. Unë po të tham apet sa apet. Tjetë të ma shumë. Apet sa apet, unë ti më dhimesh apet edhe të kam apet shaka din. Po, po. Vesh me të pruna i sen shumë zbana, ja, jo, nga, ama që edhe në prajme atë të kom përmen vesh ti, kur kom hejnë sejtje. Edhe nuk më kalzu, nuk e di ku kushit kom kalzu. Vesh ti, edhe të kom përmen. Pa tjelë kom ira ata që e kam po, e ka një, se ti s'ke mujt me një të qëtash. Jo, s'di që a ki thonë për mu. Të kalzujnë, për shumë ku dy e më të po në i kosh, nëse... Pse unë e thonë ato që e ndjeje, këti, që ta. Ditë, unë e këmë po, thash, ditë e ma shumë, e këmë po, ka një kam dëshëmi. Dhe abese se aty ma të rajtë në rajtë.
fanë për kalzasane, në rëndë huqë që shka për folin, për kalzaj jashtë. A një zbanë me kalzumë, s'fajt.